Mund fillosh, po. Vedem mua më shikonte. Po, për çfarë? Jo, jo, pra atë. Pra atë u vrejëllos. Jo, jo. Jo. Isha i sigurt që bukuria jote është rezultati. Jo, s'ka të bëj fare, po. Më është më afër. Më afër si? Më afër vëlla. Më afër. Si këngë, si shije këngë. Agroni pëlqen gjëra të tjera. Po, normale. Unë këtë as po as jo më pëlqen mua, as po as jo. A lumturi. Kisha kaq vite pa dalë në skenë, më çishte normal. Ku ka qenë në fundit? Sepse unë jam jashtë shtetit, jam në Itali, punoj dhe jetoj andaj me familjen, mirë po vitet kaluan, muritën fëmijë dhe thash, tani basta, do bëj diçka për veten time. Po si të ngelet. Kur ishte herë fundit që ke dalë në skenë ti? Kam dalë me grupet popullore të qytetit Vlorës. A, do me thënë, ke pas kënduar... Vitet shkuar. Po, po. Ndërsa atje ku jam, një të hapur bërëm atë kompjuterin deri në fund, një të futur në... Atë drejsh. Në italisht atë? YouTube. Jo, jo. YouTube? YouTube e ka shkurt. Të gjitha këngët Labçet të Vlorës. Tëra Labçet. Të keqe. Pse zgjodhe këtë motiv që na ktheve në kohën e realizmit socialist? Pa mbukur patë, pa mbukur më drejt gërshetat. Të gjitha, të gjitha. E di pa këndon. Këtë do ti. Pa mbukur më drejt. Pa mbukur më drejt gërshetat më ngler. Kur disa shikime të më lami herë. Se ta të të goja të tona të sy. Hën e netëve të vona. Gjdo të thot që të nohën e bukuro. Pse që nke vërzituro. Hën e netëve të vona. Pse që na unë në të tona. Unë një fit me të beshin. Në stacionin të të dashur. Garavita e vritim në urbanin e unazër. Ja! Bravo! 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 Ja, Mirella!